Shikoj, së ndëruar mirë mbrëma, jemi me emisionin alternativa. Sonte të tëftuar, kemi zëvëndës ministrin e mbrojtjes, zotin Bashkim Hasani. Zotin Bashkim Hasani, faleminderit për kohën që ndatë të jeni pjesë e emisionit alternativa. Faleminderit për ftesën, përshëndetje për ju, ekipin dhe publikun e juaj. Zotin Hasani, fillimisht numri të infektuarve, si që dim, është shkon dita ditës sa më shumë e më lartë. A mund të na thoni si është gjendja aktuale shëndetësore në Ministrinë e Mbrojtjes? Realisht, si në gjithë vendin tonë, në gjithë institucionet, edhe në Ministrinë e Mbrojtjes, realisht kena të punësuar të prekur nga virusi, kemi të prekur edhe në armatë, realisht numri nuk është edhe aq i madh krahasuar me numrin e madh të punonjësve të cilët i kemi në Ministrinë e Mbrojtjes dhe numrin e të punësuarve të madh në armatë, realisht numri nuk është edhe aq i madh dhe normal që bëjmë në këtë drejtim kujdes. Vazhdimisht bëjmë edhe testime edhe të ushtarëve, po edhe të punonjësve, respektohen protokollet e miratuara, rregullat dhe shpresojmë që edhe ky numër i infektuar të cilët është i punonjësve dhe i ushtarëve dita ditës do bjerë dhe do zvoglohet. Zoti Hasani, në cilat shtete merr pjesë Maqedonia në misionet e paqëruajtëse? Realisht vendi jo nga viti 2002 deri më tash ka marrë pjesë në për shumë misione, deri në vitin 2019 si partner me vendet e NATO-s ka marrë pjesë në Afganistan, nga 2002 ka marrë pjesë në Irak, ka marrë pjesë në Bosnjë dhe Hercegovinë, tash së fundmi merr pjesë për kësaj radhe si antare e NATO-s, jo si vend partner, po si antare e plotfuqishme e NATO-s, merr pjesë me 45 ushtarë edhe në misionin në Republikën e Kosovës. Kështu që vazhdimisht nga viti 2002 deri më sot, vendi jon afërsisht të 4000 ushtarë kanë qenë pjesë e këtyre misioneve paqëruajtëse, të cilat normal organizohen me aleatët dhe me NATO. Cilat janë dobit, do me thënë, e Maqedonisë veriut nga pranimi nga NATO-ja? Realisht, edhe vendi, edhe qytetarët e këtij vendi, me antarësimin e vendit tonë në NATO, realisht kanë dobi dhe përfitime të majme. Realisht përfitimet mund t'i ndajmë në disa drejtime, edhe atë në pjesën e ekonomisë, zhvillimit vendit, në pjesën e sigurisë. Hera e fundit, dhe më thënë dobija ku tash mëse shumë ti e shofim është gjatë të menaxhimit të pandemisë, ku si vend antare e NATO-s kemi përfituar edhe 60 respirator me vlerë prej 1.5 milion euro, gjithsesi ndihmon shumë në menaxhimin e krizës. Kjo sa i përket aspektit shëndetësor, ku tash është më aktuale, sa i përket aspektit sigurisë, vetë emri NATO na asocion në siguri, realisht jemi antare e 30, gjithsesi jemi aleat me 29 shtete më të fuqishme, qoftë ajo ekonomikisht apo ushtarakisht, dhe nuk ka dilema që vendi jon tashmë është vend, një vend të shumë i sigurt në rajon dhe kontribon edhe në paqëruajtjen e vendeve në të cilat ka edhe krizat të vazhdueshme. Gjithsesi siguria e vendit ton tashmë nuk vihet në dyshim. Dhe ajo çka është edhe shumë më interesante, realisht dobija ekonomike e vendit në antarësim në NATO është në një nivel shumë të lartë. Realisht si antare 30 e NATO-s, kompanitë e vendit tonë, tani më kanë të drejtë që të jenë konkurent në tregun e NATO-s, treki i cili
Në vitin e fundit, realisht në vitin 2019, këtë treg ka qenë afërsisht e 5 miliard euro, që nënkupton një ekonomi, nënkupton një vlerë shumë të madhe për kompanit e vendit, e tash me antarësimin në NATO, edhe vendi jonë, gjithësish kompanit e vendit tonë, kanë të drejtën të barabartë me vendet tjera aliate të NATO-s që të jenë konkurent në këtë treg, kaq të madh me 5 mbi 5 miliard euro në vit. Në këtë drejtim, ne si Ministri e Mbrojtjes, realisht vitin që vjen, vitin 2021, do të ngrisim edhe një sektor të veçantë në Ministrinë e Mbrojtjes, që ju asistojnë kompanive të vendit, ti edukojnë, ti udhëzojnë se si ata duhet të konkurojnë në këtë treg, pavarësisht prej asaj se në vendin tonë kemi edhe kompani të përgatitura që realisht kanë përvoja të mira në këtë drejtim për të konkuruar në treg të huaj, por tregu i NATO-s realisht në shumë drejtime, qoftë ato në ushqimet ndryshme, veshmbathjet ndryshme, kompanit ndërtimore, realisht janë të përgatitura për të konkuruar. Dhe sa i përket aspektit ekonomik, në me thënë ka edhe statistika ku dihet se vendet të cilet janë antarësuar për sfundmi herë vitet e fundit në aliancën e NATO-s, mrenda vitit kam pas investime kapitale mbi 200 milion euro në vit. Kështu që në aspektin ekonomik, përfitimet për vendin dhe qytetarët, sidomos për kompanit e vendit, do të jetë i madh. A mund të na thoni si ka qenë dhe si është përfaqësimi i shqiptarëve në Ministrinë e Mbrojtjes? Realisht, 20 vitet e fundit mund të thuhet se çdo vit përfaqësimi i shqiptarëve në ministri dhe në armatë vazhdimisht është rritur. Gjeneratat më të vjetra mbajnë mend shumë më mirë se ne se më herët, mund të themi para 20 vitesh, ki përfaqësim ka qenë shumë i ulët. Ndërsa tani në Ministrinë e Mbrojtjes, përfaqësimi i shqiptarëve është diku mbi 90%, qoftë ajo në administratën e ministrisë apo në armatë. Realisht ki numër duhet punohet për të rritur edhe më tepër, por nga viti në vit ki përfaqësim rritet dukshëm, më thamë prej një përqindje shumë të ullët para 20 viteve, vazhdimisht çdo vit u ka rritur dhe tash numri i të punësuarve në ministri dhe në armat arrin mbi 90%. Po a janë rregulluar kushtet në pranimin e Maqedonisë së Veriut në NATO? Diferenca të më të? Realisht, kushtet në armat mund të, në armat dhe në ministri, mund të ndajë në dysa pjesë, edhe atë kushtet në veshmbathje të ushtarve, kushtet në vendet e punës, edhe kushtet në mjetet të cilët e përdorin armata, gjithësisht mjetet luftarake. Realisht edhe në këtë drejtim, viteve të fundit është punuar shumë, nga që si vend i cili kemi qenë kandidat për të pranuar, normal që kena pas edhe për të plotësuar edhe kushtet, të cilat ato kushte kanë filluar të përmisohen, ndërsa tash në me pranimin e NATO-s, realisht disa nga ato edhe janë përfunduar, vlen të ceket se në shumë objekte ku vite më herët nuk është bë asnjë investim, tash kemi dhe më thonë në ndërtesa komplet të renovuara, për shembull vlen të theksohet në kazermën në Kumanov, në brigadën gjithësisht në njësin ku është vendosur komanda e Evropës juglindore, ato ushtarë, ato njësi janë të vendosur në një ndërtesë komplet të renovuar me të gjitha standardet, qoftë standarde ndërtimore, ekologjike apo ekonomike. Njëjtë në këtë drejtim është duke u punuar edhe në dy ndërtesa në kazermat në Ilinden, në Shkup, dhe pritet që edhe në ato të dy ndërtesa realisht të hinë disa njësi të armatës, njëjtë ndërtesa me të gjitha standardet,
ndërtese me standarde normale ndërtimore, ekologjike e kështu me radhë. Kjo sa i përket pjesës ndërtesave në për kazerma, ndërsa sa i përket veçmbathjes së ushtarëve, një i vlen të theksohet se tani të gjithë ushtarët, dhe më thënë, janë të pajisur edhe me uniformat e reja, normal që nuk kupton uniforma, çizme dhe kështu me radhë, që realisht gjatë kohë të njëjtit nuk i kanë pasur, ose i kanë patur, po nuk kanë qenë me standarde të quaj, dhe të pjesa e fundit, njëjt vlen të theksohet të pajisja me mjetet ushtarake. Ne vitin e kaluar patëm një, nënshkruajtëm një marrëveshje me qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për blerjen, gjithsesi për furnizimin me mbi 120 automjete të lehta luftarake, dhe kjo marrëveshje pritet të realizohet së shpejti, dhe këto automjete të lehta ushtarake pritet që në fund të vitit 2021 të furnizohet armata ose me fillimin e vitit 2022, dhe ka shumë edhe projekte të cilët janë rjedhoj, qoftë modernizimit të mjeteve ushtarake, apo qoftë modernizimit edhe të objekteve, e kështu me radhë. Kështu që në këtë drejtim, në Ministrinë e Mbrojtjes, si prioritet janë edhe këto pjesë të modernizimit, furnizimeve të ndryshme, rekonstruimeve dhe kështu me radhë. Kështu që kushtet dita ditës përmisohen. Sa i përket të rrogave, do me thona, ka ndryshime pozitive në Ministrinë e Mbrojtjes dhe Armatës? Në këtë drejtim, realisht vlen të përmendet që Ministria e Mbrojtjes, gjithsisht Ministresha e Mbrojtjes dhe pararësi im, zotri Bekim Maksuti, në këtë drejtim kam punuar shumë. Mund të bëhet një krahasim që në vitin 2017 një ushtar ka patur pak afërsisht 20.000 denar, dhe nga vitin 2017 deri në vitin 2019 kemi pas dyher rritje të pagave, dhe atë njerë 5%, njerë 10% e diçka, kështu që në tërsi vjen të 16%, dhe njëtë janë u është mundësuar ushtarve që të marrin edhe një vlerë shtesë për regullimin e çështjes banesore në vlerë prej 8.000 denarësh. Edhe kur ta krahasosh 2017 të 20.000 denar për një ushtar, edhe tash një ushtar i paguar në armat merr mbi 30.000 denar, kështu që është dallim vërtet shumë i madh, dhe është për të përshëndetur ki rezultat dhe ki hap i suksesshëm i Ministrisë Mbrojtjes, gjithsesi ministreshës dhe pararësit tim zotri Bekim Maksuti, kështu që 7.000 ushtar tani, më thënë, nga 20.000 denar tani marrin rrogë mbi 30.000 denar. Si e vlerësoni bashkëpunimin me ministren Sheqerinska? Realisht nga dita e parë që kam filluar me punë, kam pas takime të vazhdueshme me Ministreshën e Mbrojtjes. Realisht interesi joni i përbashkët është rezultati i punës në Ministrinë e Mbrojtjes. Interesion e joni përbashkët janë të punësuarit, ushtarët, dhe me qenë se interesi përbashkët është edhe i ministreshës, edhe jemi që të ketë një atmosferë të mirë në punë, ne raportet i kena të shkëlqyera. Si funksionon konkursi për pranimin e ushtarëve profesional? Realisht ka të hapur konkurs në përpranimin e ushtarëve profesional, jemi ka përfundimi i përzgjedhjes kandidatëve, atë që përmenda më parë, rritjen e standardit, rrogave, realisht e ka bërë edhe të rritet edhe numri i të interesuarve për në armatë. Konkursi është i hapur për pranimin e 200 ushtarëve, e realisht kanë konkurruar 1800 ushtarë, më thonë është një numër të tetë i madhë, dhe për një vend pune i bjen që të konkurojnë 10 kandidatë, gjë e cila nuk ka qenë ma herët
Këto statistika nuk tregojnë të njëjtën. Shembull, në vitin 2017 njëjtë ka pas një konkurs për pranimin e 150 ushtarëve, janë paraqitur 200 kandidat. Ndërsa tash për 200 vende paraqiten 1800 kandidat. Realisht është edhe për ne si ministri, realisht është e lehtësuar pavarësisht se ka më tepër kandidat, se mund të bëhet përzgjedhje e kandidatëve më cilësor dhe nuk ka probleme edhe për përzgjedhjen e përfaqësimit drejt të shqiptarëve. Vlen të theksohet se për herë të parë mbi afërsisht mbi 400 kandidat janë vetëm shqiptar për të pranuar në armatë dhe ky fakt duhet të na gëzojë krejt se edhe shqiptarët po edhe të tjerët e kanë kuptuar se armata është pjesë e përbashkët e çdo qytetari që jeton në këtë vend. Dhe realisht ka java tjetër, besoj që duhet të përmbyllet konkursi dhe të 200 ushtarët të cilët të duhet të pranohen të fillojnë me punë në armatë. Gjatë mandatit, sa do jeni këtu, a mendoni se do zgjidhet problematikat e shqiptarëve në armatë? Dhe në Ministrinë e Mbrojtjes. Realisht, tash e kam theksuar edhe në herë tjera se probleme dhe pengesa, ashtu si edhe në shtëpi, ka çdo ditë, gjithmonë. Realisht, ne do të përkushtohemi brenda këtij mandati që çdo ditë të zgjedhim probleme dhe kërkesa të qytetarëve, qofshin ato shqiptarë apo të tjerë. Realisht, në këtë drejtim do punojmë maksimalisht që në baza ditore të zgjedhim edhe problemet, edhe hallet, edhe ndonjë mosmarrëveshje eventuale. Kështu që nuk zgjidhen problemet shpejt, po çdo ditë paraqitet ndonjë pengesë, kështu që në baza ditore do punojmë në këtë drejtim. Atëherë, cilat janë projektet e ardhshme për ju si zëvendës ministri i mbrojtjes? Realisht, planet e projektet bëren edhe nga marrëveshja të cilën e kena bë me partnerin e koalicionit, si partner bashkëqeverisës, njëjt bëren edhe nga programa qeveritare dhe njëjt këto marrëveshje dhe kjo program është inkorporuar edhe në planin e Ministrisë së Mbrojtjes, ku përmendet vazhdimi i rritjes së përfaqësimit të shqiptarëve dhe etnive tjera jo shumicë në vend, modernizimi i vazhdueshëm i armatës në qoftë në mjete ushtarake apo në infrastrukturë, edhe normal ka prioritetet përdiqme, punët rrjetëse të cilët normal për bashkëpunim me vende tjera, me NATO-n e kështu me radhë. Kështu që këto janë afërsisht planet të cilët thash edhe njerë burojnë nga marrëveshja dhe nga programa e qeverisë, njëjtë edhe vazhdimi i rritjes së buxhetit të Ministrisë së Mbrojtjes. Zot Jasani, nëse nuk keni diçka tjetër për të shtuar, unë ju falenderoj që gjetët kohë të jeni në emisionin Alternativa. Faleminderit edhe juve për ftesë. Tërsa juve, shikues të nderuar, ju falenderoj për vëmendjen dhe bashkë miru pafshim në emisionin tjetër.